Me kemi, asë e peshë dhe pjashtë. Ma këtë se fa, këtë se fa? Në më një dutup të për lushtruistë. E ke lushtruistë? E vërë për gaskërën aminë. E lushtruci? E me lushtruci, bo. E gasë, gasë, gasë. Lushtruci, dhe për... E vërë, shkelë që lushtrucaj. Ma lushtruci, për lushtruan aminë. Për lushtruan aminë. Quindi, ka ndaj në manjë, il cibo, se po chiama lushtruci, lushtruci. Ma lo stress però è dialetto muratoresco. Muratoresco, muratoresco. Dialetto delle frappe cadine. Che li chiamavano, no? Lo stress. Grazie, perché? Ciao. Ciao.